Përshëndetje gjithëve, mirë se vini në vendin e Rrodhës. Faleminderit prapë edhe për pyetjen. Pyetja e Rrodhës është desha të pyes domethënë se si me kriju një account në Clickbank në Kosovë dhe si me marrë domon apo me tërheq parot me checkout siç e quajnë ta prej Clickbank. Okej. Tani jam në Clickbank domon website-in dhe po mundojnë të regjistrojnë, t'ju shpjegoj edhe parafërsisht sa mund bëhet ajo. Okej. Shkruajmë pro me shtetin Kosovë, siç e shihni domon Kosova nuk është e shfaqur këtu, por çfarë mund të bëjmë na? Mund ta zgjedhim edhe Albania. Do shënoj një emër. Mbi emri vetëm për foskot, tash siç e shihni domon ka edhe numrin e telefonit, fritet për 355 22 345 688, po ne mund të shkruajmë diçka tjetër, për shembull plus 355 edhe kam shkruar edhe numrin këtu në vend të 22 në 223 ne do shkruajmë diçka tjetër, për shembull do bëj 574 edhe në vend numri tjetër që është 45688 që janë 5 numra, unë shkruaj 5 numra tjerë si dummy. Okej, email adresa kemi nevojë jashtëzakonisht shumë edhe email adresën, kështu që do marr një email adresë vetëm për regjistrim, këtë rast do kyçin njërin prej këtyre. Okej, në këtë email adresën. Tani shkruajmë këtu email adresën. Kemi nevojë edhe për pasportën. Okej, kam shkruar një pasport edhe këtu thot për shembull duhet 2 shkronja domethënë të vogla, duhet 2 tjera të shkronja të mëdha, duhet 2 numra edhe karaktere tjera 2, domethënë ka 2 secilin prej tyre. Prandaj mund të shkruajmë shembull do të shkruaj një pasport këtu, do bëj ME edhe mos e tha 2 numra, unë do shkruaj 3 numra do i shkruaj BSQ do më 2 shkronja të vogla edhe pastaj 2 karaktere, në këtë rast po flas për edhe do shkruaj edhe dollar. Do e bëjmë këtë si pasport edhe besoj që do funksionoj. Okej, se në këtë mënyrë, pra tani kemi të gjitha, kemi 2 se cilën do më 2 shkronja të mëdha, 2 shkronja të vogla, 2 numra edhe 2 karaktere. Kemi zgjidhur se cilën prej tyre. Continue to terms and condition, shembull gjëja për i lexoj këtu, janë vetëm rregullat Clickbank, nëse keni kod mund t'i lexoni, janë gjuhën angleze, nëse nuk e kuptoni atëherë krejtësor mundi për shembull selektoni këtë tërën, apo vetëm shko me mouse deri në fund, selektohet komplet, bëni copy, shkoni në Google Translate dhe mund ta përktheni ta lexoni, po nëse nuk e keni besdi, mundi vetëm me shkruan kësi mënyre, edhe pranoj për gjitha këtu. Kërkesa në fund fare join Clickbank do mundona që t'ju bashkojnë domon okay, Clickbank account are unavailable in your location. Clickbank is required to comply with government and international sanctions. Thot që Clickbank do më thonë nuk është prezent në shtetin ku ju aplikoni. Clickbank këtë rast janë të detyruar to comply with government and international sanction. Dhe më thonë që të përputhëm reglave të shtetit ku ju gjindeni, për shkak që dhe më thonë nuk kanë ndonjë marrëveshje, atëherë nuk në lejon vërtet të regjistrohemi. Pra në këtë rast nuk në lejon të regjistrohemi, si do qoftë, për shkak që në këtë video mundua ta krijoj edhe të shëqej vetë dhe më thonë sa bëhet kjo zgjidhje, në rast të tilla nëse nuk bëhet zgjidhje, atëherë nëse keni ndonjë të afërm diku tjetër, mund të regjistrohet në Clickbank, mund të registruohet domthon për ju, edhe gjithmonë flas për një tafër, një shok që vërtet keni besim te ai, edhe ju pastaj parot shkruajnë drejt për drejt në shtetin ata që janë, qoftë shtete evropiane, qoftë diku tjetër domthon, SBO apo vende tjera, edhe ata mund t'ju dërgojnë domthon parot që ju e fitoni me Clickbank. Në mënyrë tjetër, nëse kjo nuk bën kurse si për ju, atëherë mundi me zgjidh me bësh shitje drejt për drejt në domthon website tjera. Pse të shitësh një produkt në Clickbank kur ti ke mundësi domthon me shit produktin vet edhe me fitu gjitha fitimet për veti. Clickbank e di që bëjnë dizajnime të ndryshme të landing page siç quajnë këta, të një web foqe që është vetëm në foqen e parë gjitha informacionet e ki.
E di që krijojnë shumë atraktive në atë rastin që i shtyn vizitorët domthon të dhon qoftë emailin apo diçka tjetër, pastaj ta blejnë produktin, por mundeni një gjë të tillë ta bëni edhe ju, ku mundeni me kriju një landing page sa përket një produkti caktuar apo qoftë ndaj shërbimi që diku i jepni, edhe pastaj mund të bëni reklamimin apo të dërgoni vizitorët ato. Ne shqiptarë duhet të mësojmë disa gjëra që në vend që punojmë për dikë tjetër, mundohemi që të punojmë për vetveti. Në këtë rast, një produkt mund ta shitni edhe vetë. Për shembull, shkoni merrni një produkt dikon në website, siç kam përmendur edhe në video të tjera, në website të lira prej Kinës, një produkt që vërtet ja vlen të merret, edhe pastaj mund ta shitni atë produkt vetë. Ose nuk dëshironi të merrni me produkte, me shitblerjen e produkteve, mundi me dhon shërbime. Shembull, pyet veten çfarë mund të bësh ti vet, në këtë rast shembull nëse je ndonjë dizajner, nëse je ndonjë editim të Photoshopit, shembull din ta përdorësh Photoshopin mirë, mundi me shku në Fiverr, me punu e vet atu, apo mundi me kriju website-in tënd personal, edhe me kriju këto shërbime të mund për tjerë. Edhe ka edhe shumë shërbime tjera që mundesh me bë, qoftë shembull edhe shitjen ndonjë fan page, ki fan page në Facebook, është shumë i vlefshëm, mundesh me kriju disa fan page, ta zëm 1, 2, 3, 5, 10 fan page, filloj ngritjen aty në fan page, kur të arrin ti të kesh domethënë dikon 20k apo 20.000, 30.000, 40.000, 50.000 followers në atë, atëherë ti mundesh me shit atë fanpage domosdoshmë tek tjerë. Këtë çfarë nevojitet është ndoshta krijoj një video në YouTube edhe vetëm tregoj unë jam ky person, linkën poshtë videos mundeni me shique, nëse dëshiron ta vleni këtë fanpage mundi me shku këtu dhe me blej. Domosdoshmë ka qindra mira mënyra vërtet se mundesh me fitue në online, vetëm duhet ide. Nëse keni ideja edhe punë kuptohet edhe pas kësaj mundin edhe me fitu. Por sa për këtë Clickbank për fat keq domethënë si që shihni domethënë as nuk pranon në Kosovë as në Albania për momentin, besoj edhe në Maqedoni do e mundohna. Maqedoni duket që ka në listë, po prapë kur fillon të regjistrohesh domethënë ndoshta edhe nuk e pranon fare. Prandaj duhet zgjidh edhe shteti. Maqedonia 39, a do më dojnë në këtë rast do më thonë, a vetëm a pranon, join, duket që në Maqedoni do më e pranon, po e pranon, por ju është Shqipëria në Kosovë për momentin, pra Maqedoni e pranon, yes I'm interested in more, bla bla bla, dhe pastaj do më kyqesh në dashboard, comply with, plotëson edhe formularin, e plot, edhe shkon kyçesh domthon këtu dhe pastaj mundesh me fillu me punu. Pra në Maqedoni pranon, po në vende tjera Shqipëri, në Kosovë për momentin për fat keq nuk pranon Clickbank. Pra keni mënyra tjera, nuk do thotë kjo, keni pay per click, keni CPA, cost per action që quhet, edhe ato mund me punue, më e mira për cost per action është max bounty. Mundeni me shkrue max dhe bounty. Kjo është një website i jashtëzakonisht shumë më njohur, është CPA, më e preferuar në CPA, regjistroni këtë, vërtet kërkon njohjen në gjuhën angleze edhe marketing, llojin e marketingut, se çfarë lloj marketingu do i bësh këtyne që të fitosh paro me max bounty, por ka edhe qindra mira tjera domosdoshmë mënyra për me fitu online, nuk është vetëm kjo. Nëse shqoni disa nga video tjera që kam postu më parë, kam shpjeguar edhe mënyra tjera domosdoshmë që mundi me fitu online. Shpresoj kjo video që ka ndihmuar, faleminderit shumë, dëgjojmë video tjera.